Oh, përpak këtë ro! Nele që ti... Përpak! Bro, nele që ti! Mos, Hej njerëze, mirë sara në video në re, onë jam Sigi, dhe sot jem të lujt Free Fire. A dhe dini që ka tre, rëni e ndër në fond, sepse kemi me bu diçka shumë të rëzikshme, shumë të mirë, që komi rëziku Sigi diçka kështë shumë e rëndësi. Para se me fillu video, ma shumë me të regu si qka kemi me bu në këtë video. Normal, prej titullit jeni të e po që do bojmë spin për 10.000 diamonda. Por, dhe shofim, në fakt, a do I fitojmë apo ja. Ashtë për momentin I kom 1600 diamonda, edhe do mundohemi me fitu 10.000 diamonda. Do e provojmë, dhe më thonë. Po gjithsesi, nëse për ajo po je ka këshirë, mos haro me eksplodu butonin në like qate, eksplodoje më të kret haver. Gjithashtu, bëhe subscribe kanalin sek për ma shumë video, nëse kemi mundësin këtë video me bo 1000 like-a, let's go, unë e di që kemi mundësin me bo 1000 like-a, a mujtë mi apo jo ta shofim qysh është familja e Sigut, a janë të fort për like-a apo jo, veç dikush që nuk është shqiptar me zemër, nuk e bën like, qysh e nëse I shqiptar me zemër, e do në Shqiprin, I do në shqiptar, bëhe like, Ti kalzojmë tjera që jemi të forta, familja se këtë është të forë gjithashtë, okej? Shtu që, pa mbër ko, na shkojmë e tregojmë për eventin që është në reksej nërë, opa, jo, okej, ja, që, ta, we are called Cristiano Ronaldo, para me ndonë, kur s'ka me nuk që kome shti Cristiano Ronaldo me kësuj qash fërë, bra. Shtu që, shkojmë të kalendare. Qash ka dollë Krona Truck Up? Nuk I ti a keni po apo jo... Nice është, dhe më lënë ka dollë për Krona Truck Up Vesh bën top up edhe e mërë Po na, kemi me full për eventin Summer Spin Summer Spin është eventi që keni mundësi mi fitu Vetëmi tja monta Ojojojojoj Do shta thuni, okej Mësër shtaj gore, jo Nuk është hajgare Keni mundësi me fitu 10.000 diamonda Ajajaj Me fitu si je Nuk di është me ndëri Pastaj është që ki sete është shumë seti mirë I kemi qëtane Këtë petën Kemi një staff qëtone Një IK kemi E kemi ushqime për buben 10.000.000 diamonda Një IK prape kemi Kjo është nuk e di qa Një më dyzeta, një skall edhe seti ma I qartë Që kjo është nëse ban 10 spina e merë që ta 20 spina e merë dyksi edhe 40 spina e merë 4 diamond royal A besoni që kom shumë emocione Para me ndoni, ta është dhe afusim një spin Dhe afusim 110 edhe një 40 Dhe më dhe të e një shumë kadale Dhe argjisim dikon 600 diamonta për siguri Po ndoshta ma shumë shofim së pas të autos Shtu se nëse nuk e ki bo subscribe Boj subscribe, aktivizo zilën Mëse ma aktivizo zilën Për mos me hup asë një video Gjithashtë Nëse do një me post ikon live Hi gati gjdo dit Live kusmet Besëm dhe dëshojmë Hi live në trova e kom trovën pik Live slash siege Shtu se muni krejt me ardhë atë Atëra pa umbër ko Sigi shkon me një sven paren Adhe mos harën me bo like, që thash mi bo 1000 like-a, 1000 like-a ose 1 milion që shdo një thune, let's go! Adhe të regoni nëse ju e kini bo spin, komentoni poshtë në qatë atë, në? Në këtë video, komentoni poshtë dhe të regoni qka kini fitu nëse kini bo spin. Po du me ditë qka kini fitu, shala jo dënë edhe ju edhe fitoni 10.000 diamantë. Që që e afusim një spinën e partë, yes, hajde. Okej, nice, të është këtë Të është dëbojmi 10 spina, nuk I di që shë funksionon kjo, s'ja kom I dejnë A, 10 herë bon spina, qësh Se shemë 10 herë 20 bon 200 10 herë, okej, vesh një spina për e fitashmë, për e fusim 10 spina Në Mos, nëllë, posht, ej, skall, posht, nëllë, du, që tre herë ashtu rajke, let's go për 10.000 diamanta, po, peti, no, let's go për 10.000,
Moss, bro, let me, let me, let me, let me. But rap, rap, let me, let me, let me, let me. Oh, zot. Moss, what a fuck. Fi të më qëtana. Pe bojmë një special spin. Ok, pe bojmë. E morëm qëtana. Morëm e qëta. Let's go for special spin, baby. Let's go. Oh, shit, për pak. A dhe nërë special spin. Let's go. Let's go. Let's be the amonda. Mos, për pak. Let's go. Inshallah, zot. Mos. Let's go. Let's go. Inshallah, vetëm. Mo, bubi, ta se jo, bub! Let's go, 10.000 diamanta, please! Aaaaah, që kësë I qashtë? Please, o zot, 10.000 diamanta, please! Mas, 10.000 diamanta, bojmë shkët! 10.000 diamanta, please! 10.000 diamanta, please! Let's go, mo sen altorën! 10.000, please! Do e arxojmë I kejt, e zot fitojmë sen! Ba, shërët! Please, 10 million diamonta pitu. Please. Oh, nice. Vet piki kësot. Minus. Please, 10 million diamonta. Please, 10 million diamonta. Oh, zot. Inshallah, zot. Fitojmë 10 million diamonta. Inshallah. Ku, për pak, hej. Për pak, më nojtë të 10 mici. Please. Na, oh, no, shë. Please, 10 million diamonta. Please. Mas, o bur mas, më zbona e gare, pitu 10.000 diamanta, jo që ta s'pidu, luja dhe neqkat, isha Allah, zot. Ja, nuk pedan, please, mas, pe fuj me një dhe të svinë, ajde, ta shumë, më jargjitëm këtë diamantët, ku pa sharët, të zëpitojmë sa neq. Oh, please, that video, please, bro. Mas, që sajrë ashtë të roqë atë. Të kitë, të qëkjo, të kinajtë s'kara. Oh, dhere, bitu në qëta. Të kinajtë s'kara. Qati porës për vja vërë. Ok, shko special spin. Let's go, inshallah, zëtë. Që sajrë ashtë të në roqë, kjo nuk I di shabon njeri me qëta. 14 spin e kime bo. Do e arxojmë I gjithë diamantët. Arxova 1500 diamanta, edhe svitova sen. Isha Allah, se prefitojmë 8000, trenona, pa shërët. Trenona, në kanë mejtë edhe 338 diamanta. Ku zdo fitojmë sen? Pa shërët, zdo fitojmë sen, let's go! Fito, bablëk! Pak të të morim qatë setin, qatë jenat. Isha Allah, zdo fitojmë 8000 diamanta. Ku, peti, e. Gjithashtu rate, peti, amë të qaj, 10.000 që... Pobja, isha Allah, zot, isha Allah, bje, oh, let's go, that me, I kom edhe nja, aaa, svitova san. I argjova 1500 diamanta dhe sfitova. 10.000 diamanta për summer spinin. I argjova 10.000 diamanta për summer spin. Ku non. Tre që se. Ajt I qelëm. Edhe ketë mi ka dhamë për 24 orë. E që kjo këna shumë e fort, ishala nga bje, për gjithmon. Këshyre, asë për gjithmon nuk nga nga bra. Katastrof. Asë kjo asë nga nga për gjithmon. Shumë e fort këna shka. Asë kjo për gjithmon së nga nga. Katastrof, svitum kur gja heq svitum. Pat kitsisht, summer spinin e lutëm, I argjum 1600 diamanta. Argjova 1600 diamanta, a svitova as një sanic. Farfati palide.
Kjo është kanë fati jem ma i keq. Ma i keq, kur s'ka fati si fati ma keq. Seriozisht. Gjithsesi, si gjë ja gjë 1600 diamanta shkun, do më thonë 16 euro shkun për lesh, qa më bo, pa të kjecësht, falmeri keqe, nejte deri qash, edhe shqimi dhe në vitan ashëm, ju donë sigje. Qa mos fatë fatë, peace, ej.